Skandali është për cilë me zemrim dhe habi në opinionin publik, por nuk ka as gjëtë të jash zakonshme në korupcionin e ekspozuar, thot studentja Kejda Gaba. Nuk jam shumë e habitur, do me thënë, se i djetë që edhe me, me lekë për një kishka, edhe shikohet dhe këtu në Washington, që fse ke uh, njërës që punojnë, do me thënë, state Department ose uh, ke uh, njërës në senet, është më e lirë për të futur, që kuptohet një qikë. Kejta ndjek studimet për mardoni ndërkomtare në Universitetin George Washington, me gjithse nuk ishte zgjedhja e sa e preferuar. Ajo kishte aplikuar fillimisht në Universitetin Georgetown, me bindjen se ishte një aplikante shumë e fort. Unë kisha notat shumë të mira, kisha satin të vetën, kisha um, shumë activities, uh, kisha në shkollë për volleyball, futbol, basketball, gjitha sportet, edhe robotics, gjithasht në pasit timon të më timote se s'ka shumë femra që futën në robotics. Por aplikimi i saj u refuzua, si që ndodh me shumicën e aplikantve në universitete me konkurencë të fort. Skandali i fundit ka treguar se disa aplikant arritën të anashkalojnë konkurencën duke i dhënë ryshfet trajnerit të tenisit. Me gjithë kandidatot nuk luanin tenis, trajneri në Universitetin Georgetown falsifikoj dokumente duke usiguruar disa të rinjve pranim në universitet. Prindrit që paguan në ndorë ndeshen tani me akuza federale se kanë manipuluar sistemin e konkurencës së hapur për pranimet universitare. Për familje që përpiqen të ushqejnë tek fëmijët virtytin e punës dhe konkurrencës së ndershme, skema të tilla janë shumë të dëmshme dhe fyese. Këta studentë që janë paraqitur si atlet, po që në fakt nuk janë dhe kanë marrë kanë marrë bursa në këto universitete kaq të mira, i apin një emër dhe një reputacion shumë të keqë atyre që janë atletë të vërtatë, edhe që kanë, uh, janë munduar ka që shumë. Mirella McDonald e di mirë se qdo të thot të përpikje është të sigurosh me merit një vend në një ekip sportiv universitar. Prej 13 vitesh së bashku me bashkëshortin, ata kanë bështetur pasionin e djalit për tenisin. Unë uh, më pëlqen tenis sepse është një sport indiv individual, edhe unë më pëlqen shumë sepse unë shoh në televizor ditë për ditë, edhe unë më pëlqen Rafael Nadal edhe Roger Federer shumë. Evan McDonald është maturan në një shkollë pranë Washingtonit, si dhe konkuron prej vitesh në shkallë komtare në tenisë. Uh, as of now, për momentin, për moshat deri në 18 vjeqë, jam në 20 qenë më të mirë. 2 vjetë më parë, në moshat deri në 16 vjeqë, isha në vend 5, dërsa në këtë zonë dhe shtetet përreth, mes Atlantikut ku përfshien 7 shtete, jam në umri një. Êshtë një përkushtim që ka kërkuar orë të pan numër të astërvitje dhe sakrificat të shumëta. Ljarkojmë nga shkolla në 1.30 dhe këthejmë në shpi nga ora 7. Jam këtu paka shumë gjysmën e ditës suksesi Evinit ka kërkuar një dedikim kolosal edhe nga familja. Të jeshtë prindi një studenti atlet është e vështirë, sidomos këtu në Amerikë. Duhet përkushtim fizik, financiar, uh, duhet përkushtim moral, por sidomos duhet që uh, ta duash atë sport. Sepse në qovë nuk e do, atere as, uh, as atleti nuk do e bëj, por as prindi nuk do uh, bëj gjitho përpjekje. Sakrificat dhan rezultat. Në vjeshtë ai do të filloj studimet në Universitetin e Texasit, një universitet me emër jo vetëm për programin rigoroz akademik, por edhe për ekipin e fortë të tenisit. Por siç del nga hetimet federale, ky është një ndër universitetet ku është zbuluar skema e ryshfeteve, ku trajneri i tenisit merr dhe para për të siguruar pranime në universitet. Evin shprehet i revoltuar. A shpreson se njerëzit nuk do të nziten nga kjo incident për të nzjerë përfundime për të gjithë studentet atletë. Do të thosha mos gjykoni bazuar vetëm në këtë incident. Gjykoni për vojën e përgjithshme, sepse ata që luajnë në ekipet sportive të universiteteve punojnë shumë fort. Mashtrimet e skemat nuk duket se e kanë zbehur dashurin e evinit për sportin. A e shmirë njohës për ato që i kam suar tenisi, që a beson se do t'i shërbejnë për gjithë jetën. Një element i tenisit është se të mëson që të rishi qetë dhe të kesh vetën në në Dhe nuk është keqë që vajzat shmenden fare pas sportistve, thot Evin me të All them, they go absolutely wild. <laughs> në në e ti shprejt optimiste se procesi hetimor do të shërbej për të vendosur kontrole më rigoroze dhe për të rikëthyër meritokracin në aplikimet për universitet. Disa student që nuk unë pranua në universitetet ku janë zbuluar mashtrime, ka në plan të ngrenë padin dhe e këtyre institucioneve. Studentja Kejda Gaba thot se nuk ka as kohë as dëshirë të merret me diçka të tillë. Georgetown ka qenë kur aplikova ishte para dy vitesh, tani jam shumë e lumtur këtu në George Washington dhe po studimet e mia, kam punën time dhe besoj se ajo do harxoj shumë kohë për të hedhur një universitet në gjyqje. Për zërin e Amerikës, Ardita Dunellari, Washington.